Ashtu sikur se kishte paralajmëruar Ilir Meta ka kallëzuar penalisht autoritetin e dosjeve, pasi doli si bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit. Përmes një mesazhi në rrjetet sociale, Meta thotë se ka kallëzuar penalisht anëtarët e autoritetit të dosjeve për shkelje të rënda dhe të qëllimshme që i kanë bërë ligjit organik për dosjet e sigurimit të shtetit, për manipulimet dhe falsifikimet flagrante në shërbim të shantazhit politik për llogaritë e Edi Ramës. Kallëzimi penal për Gentiana Sulën, Albert Nikollën, Altin Hoxhën, Gjergj Markun dhe Skënder Vrionin u bë me pretendimin se kanë falsifikuar dokumentet shtetërore, kanë bërë falsifikim kompjuterit, kanë falsifikuar vulat, stampat apo formularët, kanë shpërdoruar detyrën, kanë përhapur informata të rreme që ngjallin panik si dhe kanë zbuluar akte ose të dhëna sekrete. Meta i kërkon Spakut dhe prokurorisë të Tiranës një hetim të plot, objektiv dhe të pavarur brenda një afati sa më të shpejt. Në fakt, nëse ka një njollë që nuk hiqet, është ajo e spionit, por Meta nuk ka pse merret shumë me këtë, sepse kjo akuzë është luksi para atyre që rëndojnë mbi të. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.